Zyra rajonale e Komisionerit për mbrojtja nga diskriminimi ka pasur një shtim të rasteve të denoncimit nga personat të cilët pretendojnë se janë larguar nga puna si pasojë bindjeve politike. Ligji për mbrojtja nga diskriminimi flet qartë për këtë lloj paragjykimi, i cili nuk duhet të ndodhë. Ndaj këto raste janë marrë seriozisht në konsiderat, duke u ndjekur më parë nga zyra rajonale e duke u dërguar edhe në zyrën qendrore në kryeqytet. Gjatë këtij viti, zyra rajonale e Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi ka pasur një rritje të rasteve të ankesave të raportuara pranë zyrës tonë, të cilët kanë pasur pikërisht shkak heqjen nga puna për shkak të bindjeve politike. Ky numër ankesash ka arritur gjithnjë edhe në rritje dhe pjesa më e madhe ankesave të këtij viti pikërisht janë për këtë shkak, heqjen nga puna për shkak të bindjeve politike. Pasi rastet merren në shqyrtim dhe vërtetohen shkeljet e bëra, komisioneri merr në mbrojtje individët e diskriminuar, të cilët janë edhe të cënuarit në rastin konkret. Ankuesi paraqet ankesën pranë zyrës rajonale, e cila asiston dhe në plotësimin e formularit të ankesës. Më pas kjo ankesë i dërgohet zyrës qendrore të Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi në Tiranë, e cila më pas bën hetimin administrativ lidhur me rastin në fjalë. Pas bërjes së hetimit, normalisht Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi del me një vendim. Diskriminimi për shkak të bindjeve politike ekziston prej vitesh në vendin tonë, por me sa duket këto raste ka nisur të bëhen publike e madje dhe të denoncohen pranë institucioneve përkatëse. Fatura që paguan Shqipëria në këto vite ka njohur fryrje, duke i shkaktuar humbje miliona euro buxhetit të shtetit, pasi institucionet caktuara vjojnë paguajnë të larguarit që kanë fituar gjyqjet, por edhe të punësuarit të rinj.